S'muj mos me fol tash. Bile që një 6-7 muj s'kum fol. Që ai më s'kum fol kurr. Se unë e thirrsha, ai s'ma çel këtë, tani dikur ja fshiva numrin. Me të vetmin njëri pi komandantëve Drenicës ose ma shumë, me cilin kom po që e ki raporte, kështu në paktën publik edhe keni një respekt ndërsjell, është Sami Lushtaku. Pse të ka bo ky me pos raporte pak ma ndryshe se me Suleiman Selimin? Se po ta shpjegoj, sepse Sami Lushtaku në vitin 1998 kur shtabi i përgjithshëm ka rrejt për mu, ai ka dalë kundër. Është letra që e kundërshton shtabin e përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Dhe qaj dokument e kum ru unë dhe e vërtetën e ka mbrojt ai. Dhe një njeri që të mbron vërtetën dhe e thot vërtetën për ty në kohna caktume, unë e kam respekt. Trona. Në kohna shumë trona që ka pas pasoja shumë për vete edhe për mu, dhe ai e ka thonë. Prandaj kam respekt për njerin që më ka mbrojt në kohën kur kom ma zor ti. Tash o lirë, shlirë, ma shlirë, s'ka mo. Sami Lushtaku muj edhe mos me fol, po e vërteta o kjo. Me to muj mos me fol tash. Bile që një 6-7 muj s'kum fol. Që ai më s'kum fol kurr. Se unë e thirrsha, ai s'ma çel këtë, tani dikur ja fshiva numrin. Ko këni prish, ja. Po jo, unë e thirrsha, s'ma çel, ja fshiva. Po si më është për kërkon që e, unë isha në burg, apo kupton? E gjatë kohës burgut e thirrsha ka njerëz se njeri kur në burg ka qef edhe visha apo nu. Ja dhon kënë djali tjetër apo, a, hajde mirë, më kur ty bën thirrë. Se si jam unë si unë si përkul nga kërkuj. Nuk kam nevojë për veprat kërkuj, kam të mia. S'kam nevojë as për të Samis, as për të Rifat Jasharit, as për Hashim Thaçit, as për Albin Kurtin, as për të kërkuj, jam të mia, ose jo të mia kom nis. Janë 40 vjet bëhen veprimtari. Pe 17 vjet ja kom nis. Dhe tjerët nuk kanë. Ata që nuk kanë veprat veta kacavirën tujat. Unë s'kacavirën veprat kërkuj, kam të mia.